Në kohë për të zgjuar, është tani momenti i telefonatave tuaja. Mirëmëngjes. Alo? Po, mirëmëngjes. Ju thash nga Durrësi, urim për emisionin. Faleminderit, përshëndetje Durrësi. Jemi qytetarë. Jemi bindur që Shqipërisë do t'i hapi Europa dyret në fund të qershorit. Për 1000 arsye. Edhe këtë duhet na bëjë në optimistë dhe kënaqë nashi popull, sepse aty e kemi vendin. Ndoshta me kujdes zhvillimet politike, sidomos ato demonstrimet që u bën Tiranë, këtu propagandun që popullit do të ngrihet në kamp. Edhe jo që s'pam popull, por nuk pam as militantët aty. Më bën një përshtypje. Që dëshë i jetë të bonika kryemadhe me një 2-3 gra, aty një 10 vjetë shoqërun, nuk u morë veshën a i ke një grupë shofësh e shoqës me shku në demonstratë, apo këtë parti politike. Kam një bindje personale. Partia i LSI është fumuar se posë politike, se s'ka egzistu se t'il, ka egzistu se posë interesash. Më duket e infektoj edhe për dën, sepse dhe atë nuk e shëkrun militantët. Par ju si televizor dhe shumë televizor vë tje, që e parasitim mitë me teknike në rejtë sistemi, gjithë s'ka realisht, jo me numërët kjapin partit, por me fakti kishove me s'ty. Edhe e pavë se t'ju ka të ndisë për koshi me një pejlë. Unë të vëgjishë që... Në të thëmë mendoni që ishim pak pjesmarës? Shtëmërësisht pak pjesmarës, dhe një kohë që jazda thoshin që poplës do të vendosi për fatët e ministrit e kryeministrit e tjerë e tjerë. Me ato njërës nuk shkohet kuptonëti asë për kurtuz, asë këtë dirashtis, e jenë më përbërë për të një aksion politike. Kënë ndosë se ata nuk kanë alternativa. Kënë ndosë se që dhe vetë partijet demokratike përshkën dhe shkumimit. Si në gjithë lindjen që partijet demokratike shkinë dhe këtu. Por këtu fatkeqësisht ne kemi sa liberishen. I cili vetëm ndjelë vrejë, armiqësi, paknajësi, hedhë bashkë për të turbulu Shqiptarë dhe Europën. Po ati ka kalu fundit, aji e ka vendin në burë, mështë me sa mita jirë, për me sa një berishën. Aji është rëzikon më mështë për Shqipërinë. Do me thënë, do ngjerimin vetëm e partinë socialista? Edhe partinë tjera opozitare, partinë opozitare, më falë. Po jemi opozitare me numra, da shio pasi antarë, aji dure pasi antarë, që opozitare bashkurë me grupë parazitës që morin rogët majme nga ne bëqytetare. Êshtë me rështë, me vjen kishë. Me vjen keqë Shqiptarë, unë jemë për opozitët edhe përse e të largohet politikën që është në vojshme. Por ne du më opozitë, me atë e opozitë nuk shkotë kokuni. Pa ju vjen keqë, ju do një opozitë më të fortë? Shumë të fortë që kjo, edhe me gjithë shpirtë, edhe në familje ne kemi... Edhe në familje ne kemi diversitet mendimi, po aty kush do të ketë aty? Faleminderit që ndigjove, urime për emisionin. Ditë në mirë, shkojmë një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. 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 I dashur... Pa, ulja një zërin televizorit, t'ju lutem. Këtu ngjasim në fenomene të çuditshme. Pra, ju lutem ulja një zërin televizorit, se përsëritët... Ka ardhur puna që të themi Shqipërinë e mori Turku, Shqipëtar, Shqiptrar, nëse li po duku Shqipëtar. Pa, pse e mori Turku? Pa e mori Turku se kjo i shalgjatin bënë gjithë shka që do në betë. Kërëgë povrore, të tashë, saj bitrahire, gjafere, e tjere tjere, e tjere tjere, e kapin atër, vada në Kosovë, pa urë dhe prokurorie. Kjo s'ka bërë vangigurë. E tjere tjere. Po me të shkuptoha, ata e kishin kapur se kishte hyri legalisht në Kosovë, mbetet e pa qartët, si ka ndodhur e në qare. Ne, se justifikimi mund gjemë sa tu, e shkupton, për fakti e shqipë nga prokuroria nuk ka një urdhë arrestimi. Po si, thoni u sheshë për, ka marrë dikush telefon, ka thonë arrestojnë? Sigurisht, me një porosisht për ajo. Tjetër, dhe shëtë ose këtë. Lidur me teatrin, këta e kina përna bëjmë teatr. Në gjithdo qytet evropian ka një qendro historiko në gjithdo qytet. Edhe neve kemi. Dhe ato ndërqeset, dy ndërqeset të teatrit, janë bëjt pjesë në qendro historiko të Tiranës. Tani këta nuk e kanë halin të teatrit këra bëjt teatrit, e kanë halin të marin teritorit për të përkullat dhe koncesionet dhe të ashtë dhe të përndaj dhe la i fide i lujë, e thot të prishet ajo me herë.
Në qofë sa të ndërtesa janë prej populliti, sigurisht janë prej populliti, një që janë ato e kanë kaluar, kanë të vjetë janë ndërtuar, janë kosë mua, ato mund të prishen të vdi ndërtojnë një sësë që janë, ose të bëjnë një teatr tjetër, ndërmje të tyre, si të janë parikindur disa variante shumë në bukura. E tjetër, sheshi i ndërtuar në Tiranë, qendro storiko, që kanë vërtet sa gurë, sa shkëmbinjë aty rreth e gjatë, aty në pa kuptim të fare, kanë bërë një shesh që ka një kubet të tillë, një kuriz breshke, që në qëse njeri dikush një familjar që ndronë në njërën anë të sheshit, dhe të shikoj familjarën e ti, ose shoku nëse mikun e ti nga në tjetë të sheshit, nuk e shikon dotë, sepse kubeja është ka që ngritur, sa që nuk justifikohet. Po pse rritë të familjarët? Njëri nga njëra anë tjetër nga anë tjetër e sheshit. Kur do? Pse duhet rinë njëri nga njëra anë tjetër nga anë tjetër e sheshit, ta? Po se në kjo se shkojnë... Apo kur takohen, thua, që ta shikosh tjetëri nga anë tjetër? Takohen, të takohen, normalë, kur do. Neve kemi patru një qendër Tirane, shumë të bukur, shumë interesante. Tani, kanë prishur dhe të... Si ishte më e bukur, si që ishte, thoni jo? Ishte një kuptim urbanistik më të veçantë. Tani kanë eliminuar, u kanë hequr të drejtë të gjyldetarve, që mos të ashtisin me makina qendrën e Tiranës, pra u kanë mënjenuar të mësën hequr të drejtën, të gjithë gjyldetarve, si ata... Se këtu mund të ketë mendimet të ndryshme, natyrisht. Sigurisht ka mendimet, sigurisht ka mendimet ndryshme. Kjo ideja e të shëtiturit me makinë, njeri u shëtit në këmë, nuk shëtit me makinë. Po jo, njeri u shëtit dhe makinë, sepse për dhe se ka qenë qendra. Të në të anë është të ndodhë, shëtit dhe me makinë. Që frekuentoj me makina, kalohesh me makina, të ashtë kalohi makina në përmjet Ministrisë e Zhvillimit Urban, ku dhe një rrugë që është kote dhe pa ati e perspektivë. Kur kalohi me makinë? Tjetër dhe shëto se këtë, lidhë me kartat e identifikimin që kërdona e Ministri. Se kuptoj, që kuptimi ka? Që kuptimi ka, zdo për kjo, mere fëmi të qojnë mësuzve, kartën dhe identit të prindëve të tyre. Tjetër. Lidhur me rrugët e lëna rrugëve. Me kë? Rrugët e lëna rrugëve. Pa. Të shti, nga uzinë artilleris, oficinë artilleris, te i Tufinës, asfalt nuk kam ma. Pra ajo zonë që shkohë për Zalbasar, që është një rrugë nga 70 km, është i bretë, është gjuna, u kam privuar gjitha të repshatrave të drejtën të rezervohen për të ardhur në Tiranë. Nuk bet fjallë dhe ato prodhimet e tyre, të më vështirësoj që të shesin në Tiranë, u thamë, pra kjo është një gjë, një mangësi jazë e unishtë e madhe. Dhe qështje e daljes, të më thamë, e Tahirit nga izolimi, si më thënë e tjerë vjetë. Kjo është një fenomen, jashtëzakonisht interesant, në më thënë. Gjera të jo vetëm me Shqiprinë, këto i bërë vetëm Mark Shëllgjati. Gjithë mirë, të shëndetë. Mirë pafshim, faleminderit, një ditë mbarë, presim një tjetër telefonues. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Pa. Shëndetje. Për shëndetje juve. Lidhur me integrimin. Shkojmë në Evropë, në Evropë, me Ruqa, me Gjafa, me qa janë të Braho, qa janë të... E po, me këto që kemi do shkojmë dhe njësës? Nuk shkojt me këto, zotërita, një neve, nga ka shefi ati asë me rilindje. To me rilindje urbane, regullo sheshe, regullo gurë, bënë fasada, o shifë nivellin ekonomik, o zotërish. Po s'pa dhe nivellin ekonomik, së pra në njëri, me rena nuk shkohet. Do nga me jafut Gjermanisë neve, do nga me jafut të Trumpës. Janë gjanat paralizushme, zotëri. Njerëzit s'kanë bukë me hangër, të thonë, po jam dhe akord në të hape negociatë, të bëtë kjo, të bëtë ajo. Po regulloj punë të uja njerë mërenda, se nuk shtyën ato, me shenë ashtu ki, dhe Evropa, Gjermania, këto e kënë hangër me kohë. Oke, pa ju duket një qështje interesit dytësor, kjo qështje hapjes negociatave ose jo? Nuk diskutohet, ne do të shkojmë drejt përëndimit. Pa. Ne përëndimit këna vendin, po jo kështu. Po si? Lirota di hapet, i ka i burri uedit, ishë ministri, qashtë.
Të doli deli pa fashëm dhe pakaj do dalin qelibar. Ato do të shojmë, vazhdojmë procesit. Po s'ka pa ato shiten ato, qysh fillimisht ose anta tjo në këtu në apele, jo, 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 kjo, drejtësia, jo, drejtësia të bërë reformën, ku është reformën drejtësia? Kjo është mas sigurie, po pritë se sa ka filluar reformën drejtësia? Qa ka filluar të hishe, i thonë një fjallë u shpëpullor, hishe saj dhe një asaj, embre. Nuk është reformë, po nuk u mledhen të gjithë, kujti bin, të i ka leti bin, po lërëshe. Ka marë fund këtë vend, ka shkisha, falim dherit. Falim dherit juve. Presim tjetër telefonat. Mirë më gjesë. Alo. Pa. Mirë më gjesë. Mirë më gjesë. Ullani zërin televizorët ju lullëm se dëgjohet një honë. Pa. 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 Ku do me shku, si do me shku, si do vim neve në Europë. Me të loj, me të loj mentalitetit që kemi, ku di gjo me të loj barbarizmi, do doja këtu e dhe më më tepër, që ne jemi si popull. Ne nga dush të loj, nga qështet e tajirit, e qështet e gjafaj, ne i të loj si dush, ne që nga ndërtimet pasaj dhe zotëria që folin për para për punën e pedonalit që ka qenë. Ka qenë, më e bukur ka qenë për para. Në më si dhenë në të kësë këndër të evë. Ka qenë më mirë, kësë këndër të evë. Ka qenë, din që njerëzit ullëshin. Po edhe tani dalin njerëzit ullën? Mërdo? Edhe tani dalin njerëzit ullën? Ku të ullën më dhaj aty, ke dalin e i aty, aty të tjeshtë vetë në fut makinën poshtë. Edhe vetëm parkingu është, vetëm për parkingu poshtëve. Aty është vetëm në verë do dalin në falje, në komuniteti Rome, ku di gjonë do lajnë ka ato pizat e ujtit që dalin. Aty lajnë gjithë, po? Po, mi pra edhe neve do dalin, do lajnë, aty do më do freskojnë, se sa asë gjo, asë në më lua, asë gjo. Në dimrit nuk dile sepse aty të bjeshio dhe s'ke kurri. Po pëse për para kur rjenë në Shesh Skëndërbej, kur bindë të shi? A për rjenë makinë? Po kishtë e pema, kishtë e... Kam pas në pema, kam pas... Ka qenë më ndryshe, nuk është si ta shi dhe më në aty është bo... Shërbosi si në Paris, që është Parisin e ke pas Parisin, është komplet gjitha jo, po të nuk është e... Ska në ti më, së përmë, ajo është dhe më një nga shumë më të vogla dhe më në këtyre. Po... Flasë është për qështje, dhe të ndonë që nuk di qështje konkrete, dhe mojë që gjithë njerëzit e din, ashtë i qarë e fare që kush është kyje, kush është atë, kush është atë, dela jo gruja më thotë mu për punën e njofës, a grëmë, gërëmë, gafës të kajë. E njofë shumë një familje, e njofë te, e njofë atë e është familje, Po përse më qa do t'i dali me qese, me dali për para të e ja po shënë drogën, po bëjt trafike, po bëjshuë. Po përse më nga këshu bëhet e... Po ku më së di, ma nuk e di për zotin e modë, është turpi e modë, dëmonë që... Me nëjmë këtëlloj, së di, hajde ja, hajde me ja të lemë të shkëjmë, hajde për futemi në bëhe. Si do futemi, qa do bësh atje? Si e dakord do me thonë, futemi, bëhe. A di se sa ka duhet për të futë në bëja bërë? A di se sa gjonat dë nga kërkojnë ato neve? Po qatë bëjmë, mësë futëm i fare? Qatë prapë. Jëmë në mësë futëmi, jëmë të futëmi, po jo këshu. Shumë gjithë e dimë që edhe rama pi kokain, që të shikë kotë të shikë, të bëjmë kotë. Se ti bëjmë flatë vetët. E më unë se di. A më këtë të vajnë. Të gjithë të din që ministri i mërëtjes është i pari ishte, këtë djetëri është. Të shi që këtë të shi, të bëjmë do mënë gjithë sigur së qanë, sigur së ashu. Oke, e mbyllim tu? Ta mbyllim tu tu? Pa. E pa forë, të jabim bra dhe tjerëve. Po të japim, mirë të japim, po unë s'ko maru, kom dhe gjona të ja dhe më me thonë. E lëmë të të njënë. Mirë më dhe si dushtë. Ditë më barë, falim dhe rritë. Hajde, mirë pashë. Shkërëm një tjere telefonatë.
Mirëmëngjes. Alo. Përshëndetje. Po, ulani zërin televizorit, ju lutem. Se është me vonesë, të vjen me vonesë zëri, nga ndej. Po. Marr shkak nga ngjarjet e fundit? Po, nga cilat? Më dëgjon? Po, ju dëgjoj. Atëre, ka filluar lufta. Po duhet t'ja ulni, duhet t'i ulni zërin televizorit. Po, po. Marr shkak nga ngjarjet e fundit dhe ka filluar lufta midis të pasurve dhe të varfër. Kur kanë fjalë konkretisht? Kur filloi? Ngjarje të vlorë. Për atë babalen. Po. Që një e shtyn dhe një e pështyn. E ka shkakun na që është ka sa ndisur ashtu nga pasurit. Nga fatmirët e nga agron gjafaj. Se kjo nuk e ka zanë a fillën këtu. Po e ka dhe nga lojrat e fatit që janë ngritur në lorë shherët, ku i vlaj këtë ministrit mbushja thasë në para dhe i bindën në Tiran. Edhe në kone për dësë, kjo aktivitet ka qenë. Tjetra, njarja në Korçë, që asë gazetarët, asë analistët, asë shoqëria civile, që vëra një njeri në komisariat, u prishin familje me i fjallë, iku në djaliri. Apo pse ishte Roma i dhe a i vodhi, zotri, se nuk ishtë buk të hande. Vodhi një varse. Që kjo nuk ishte buk, ajo kështë varse. Për të shqyrë fëmit, a i vodhi. Ose për shfar dulloj rësyë, që në cikasa. Në kupton më odhi. Basë s'ka vjedhur për të shqyrë fëmit. Po. Për të shqyrë fëmit. U vra, dhe unë nuk duat të përmënd të tjerat. Nuk justifikohet. Po kjo ministri mbrojt, i brëndshë. Që asë polisë të dënuam dhe asë ministrit bëri dorëheqje. Jo të tjera. E drejtë. Zoti gazetarë, Shqipërinë e drejtojnë sigurimësat e shtetit. Gjysmë e parlamentit e Partisë Socialiste janë për sigurimin e shtetit. E kanë patur situatën në kontroll dhe vazhdojnë të kenë dhe Shqipëria nuk ka për të bërë prokopi asë njëherë. Mafia e kuqe ka dominuar, do dominoj, ne presim Evropën, po Evropa s'ka që nga doni. Sepse, ne nuk bëjmë asë për hekur shkrap. E kupton? Kur nuk e mirëqenje, kur nuk e asë një standart, si do nga që asë Evropa ne? Të fundit e kam të kudetajnë e bashkisë Tiranës. Në një fatur ujë, do të rritë. Kjallëm të vendimin e Europës, tani, sa ta thonë, po diskutojmë të javim negociatet apo jo? Ne gjithë themi, po si do i hapë një negociatet me në? Po si do hape negociatet me të gjithë një ekonomika? Po ma se i hape në burë, është vendimi të tyre. A, ti hape në ata po? Po i hape në ata të themi në jo, si i hape të jo, në? Jo, ne duhe me male të hape, po problemi është tu. Po lërë. Unë nuk kemi një standart ekonomik, unë nuk di, ndimën ekonomik e ke zero. E kupton? Dy fjallë për të kërëtajnë e bashkisë që ingeti bëjtë të lopatës ndorë. Në një faturu i zotëri, paguajnë 10.000 lek taksa. 10.000 lek vetëm taksa, në një faturu i, qofë edhe një metro kub tjetë. Cile taksa paguajnë 10.000 lek në një faturu i? Në një faturu i që paguajnë, në një moj paguajnë 10.000 lek taksa. Mi thuaj. Atere, kë kërëtar bashkije, i ka futë për duart në zjebat e qytetarve, aqë thellë sa nuk bëhet më. Mos klasën për ato parkimet private, rrugë më rrugë, polisë e bashkisë, bëjnë namin me gjoba, bam, ditë për ditë, nuk ka dërmanë, e kupton? Kë janë publike, të janë private? Urdo? A janë parkime publike, për ato që përbuen? Për parkimet publike, po. A, e private. Do me thënë? Do me thënë, për mbletë bashkia, thoni ju, shumë para, nuk ka qytetit tjapë ka i shumë para, thoni ju. Shiko. Këto gjobat ja e mburët që mbushi bugjetën e bashkisë mbushen vetë me gjoba, zotëri. Po. Vetë me gjoba mbushen. Po, ndërko, se rëndësika, apo e jep mbrapsh, me ndoni që po e jep mbrapsh në formë investimi për qytetin, këtë para që mbletë, apo jo? Atëreja, po ta shpjegoj. Po, në një ditë, shikoj rrugën, në najse njështë i deli një qëndër, se Skënderbeu, rrugën e vajës, po. Pengohet, pe, sop. Ti njështë i duke mbjell pëmë, ore, bëjrë tortuaret, ore, je kryetar bashkije për rrugët ti, je kryetar bashkije për lanën që nuk është lanë, nuk është lumë, po është hale.
Deranujat e zezë aty, në lanë. E qartë. Investimi i parë në Tiranë duhet ishtë të blokojsh uret e zezë atë lanët. E kupton? Nuk shkon të atë lanë se është gjithë të këdunjaja. Po kupton mua? Është kërësar bashkire për që pungu ju, nuk është për të bjellë pëmë në majtë... E kuptova. Në amena të trela. E kuptova. Faleminderit që më dëgjove, miropafshim. Faleminderit, ditë mbarë të gjithë atyre që në ndoshën e gjemë thotë që duhet të ndalemi këtu. Faleminderit që patë sot koha për të zgjuar.